Në seancën e fundit të Parlamentit të Malit të Zi nuk gjeti mbështetje nisma e deputetëve shqiptarë për plotësimin dhe ndryshimin e Ligjit mbi organizimin territorial, i cili parashikonte që edhe Malësia me qendër në Tuzë të fitojë statusin e komunës së plotë. Realizimi i këtij objektivi ishte kërkesë vazhdueshme e partive politike shqiptare, por gjithashtu asnjëherë nuk gjeti mbështetje nga qeveria e Malit të Zi. Si pasoi, Tuzi me shumicë shqiptare mbetet komunë urbane në kuadër të kryeqytetit Podgoricë, njofton korrespondentin në Podgoricë, Ali Salaj. Ligji aktual përveç qeverisë lokale, komunën e Tuzit në Malësi e ka lënë si komunë në kuadër të kryeqytetit të Malit të Zi Podgoricës. Ky ligj cilësohet si papranueshëm dhe diskriminues për komunitetin shqiptar në këtë vend. Për këtë arsye, këto ditë deputetët shqiptar paraqiten propozimin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për organizimin territorial, duke kërkuar që Tuzit të fitojë statusin e komunës së plotë si të gjitha komunat tjera në Malit të Zi. Deputeti Gencin e Manbegu theksoj se status i komunës e Tuzit të shtetë rëndësishëm për të ardhmen e këtij rajoni. Për mua dhe për propozuesin nuk është status i cili është në përputhje me programet tona dhe prandaj ne kemi edhe një herë kemi ngritur këtë çështje në Parlamentin e Malit Zi në formë që t'i tregojmë dhe t'a hekim një adut nga diskutimet që kinëse subjektet politike shqiptare nuk janë të dakorduara çfarë statusi tonë. Në kuadër të këshillit kombëtar edhe brenda vitit 2014 ne kemi zhvilluar një debat në Tuzë në Malësi ku në atë kohë domethënë anëtarët e këshillit kombëtar një zëri domethënë të gjithë pjesëmarrësit kanë votuar që synimi ynë kryesor është që të jetë statusi plot. Kryetari i iniciativës qytetare Vasel Sinishtaj mendon se qëndrimi i deputetëve shqiptar ka qenë i luhatshëm në momentin kur qeveria Malit të Zi ka pasur nevojën e tyre. Nuk e kam kuptuar pozicionimin e deputetëve shqiptar në këtë rast, nga se jo shumë kohë mrapa i dhanë vot besimin qeverisë, edhe pse nuk ishin, si thonin vetë, deklaronin, nuk janë pjesë e qeverisë. Ishin pjesë e shumicës parlamentare, po jo edhe pjesë e qeverisë. Dhe kjo ndodh pa kur farë kushtimi, si kur kishin pas një mundësi tillë historike në moment për t'i kushtuar, ka qenë momenti kësaj radhe. Dhe krej kjo që ka ndodhë, me duke se ka qenë loje tyre politike, dy deputetve, të themi kështu që nuk kanë treguar një pjekuri politike. Ndërkësh, deputetet e Partisë Demokratike Socialiste të kryeministit Gjukanovic, por edhe deputetet shqiptar nga radhët e kësaj partije, vlerësojnë se statusi aktual i komunës e Tuzit është më i mirë se çdo status tjetër. Ky listë nuk ka kalua, e vërtet, por në dhëtor, vitin e kalua, a aprovua ligji që komuna e Tuzit bëhet komuna plotë, si të gjithë komunat e në Malëzi, edhe besoj se jo si të gjithë komuna, por i kem edhe do pun edhe ma shumë se që i kanë tanë komunat. I kem bugjetin operativ që në pagua krye qyteti, që e bën komunën funkcional, tanë roga, tanë ato hargjime që ka i bën komuna i pagua krye qyteti, edhe i kem pa dy herë me votua edhe për komunën e Tuzit edhe për kryeqytet që me votat tanë zgjedhët edhe krye bashkiaku në komunën e Podgoricën në kryeqytet. Statusi i komunës e Tuzit është një kërkesë e kamoshme e partive politike shqiptare. Edhe komuniteti shqiptar vazhdimisht kërkoi që të ketë drejtat e barabarta dhe të merret statusi një komune të veçantë. Zona Malësisë me qendër në Tuzë shtrihet nga kryeqyteti i Podgoricës e deri në kufi me Shqipërinë. Prezërën Amerikës nga Malësia, Ali Salaj.